Opozita protestoi sot për 5 orë përpara kryeministrisë. Policëve ju dhuruan në fillim lule, por paqja zgjati fara pak. Disa bomba molotov ose shishe të mbushura me benzinë u hodhën pas krave të policëve, duke çarë kordonin mbrojtës të kryeministrisë. Kaq mjaftoi që turma të elektrizohej dhe një pjesë e saj të vërsulej drejt kryeministrisë. Policia i njoftoi me artopalan protestuesit se po kryenin vepra penale, ndaj nëse nuk ndalej dhuna, ata do të zbatonin ligjin. Kur flekët u ndezën në derën kryesore të selisë qeveritare, policia reagoi me gaz lëcilës dhe me ujë me presion. Skena u përsërit disa herë, ndërsa doza më e madhe e gazit lëcilës u lëshua nga policia kur protestuesit, pasi dëmtuan kërpudhën që zbukuronte një lulishte pranë kryeministrisë, tentuan të hynë nga porta anësore e institucionit. Më pas protestuesit dëmtuan edhe fonin me të cilin policia paralajmëronte personat që po ushtronin dhunë. Siç tregojnë edhe këto pamje me dron gjatë hipjes së protestuesve mbi instalacionin e kryeministrisë, një protestues u përkeqësua dhe jeta e tij u shpëtua nga shokët e tij dhe mendimin e menjëhershme të ambulancës. Sipas shifrave zyrtare, 9 punonjës të forcave të rendit, 2 përfaqësues të medias dhe 8 protestues kanë marrë në kohë ndihmën mjekësore, fillimisht nga ekipet e terrenit të urgjencës kombëtare mjekësore dhe më pas janë dërguar për mjekim të mëtejshëm në 3 spitale të Tiranës. Pasi kanë marrë trajtimin mjekësor, 19 persona të lënduar gjatë kësaj proteste kanë lënë spitalin dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore. Rreth orës 16, Lulzim Basha tërhoqi turmën, duke kërkuar të mbledhen sërish të njëjtën në ardhshme.